Për burë, Beni e kishte babën një nga 200 komunistët, edhe shpotoj edhe Maria pa se mund të ishte në rrugën drejtë. Internonin. Kështu që e kanë bërë me tepri atë, si thush, sfidën në regjimit, edhe mua më ka pëlqyer. Këtu jam me miqtë e mi, këtu ke dera galerisë, të ri, kuptohet. Ai është prapë një djali i një antarit byros, Gjergj Marko, piktor, djali shumë i mirë, shoku jonë. Edhe ai nuk është se ishte nga to që donte të duke se ishte ky apo ai. Ky është Qemal Podgorica, ai tjetëri Ariani. Kemi një foto me Kristaj Qeramën. Pse kemi këtë foto? E kemi sepse tani do futim pak e Gimrabda skulptori. Kush e Picassi talentin këty dhe ne dim që Kristaj Qerama ka qenë një mbështetës i madh i punës tënde. Po, këtu në foto jam unë me Kristaqin, Kristaqin mes, unë ky si i dalë nga Mauthausen, i se këshu ishin... Ti e maj me kaqoreret e zezat, se farë. Kaqoreret e zezat dikurshme. Kush janë tjetër aty? Edhe kurse të tjerët janë skulptor Kiqo Krisiko, Vasiljevi, ato dy kujtim buza me ato janë të ardhur nga ministria, nuk të shu. Po, unë nuk e kuptoj edhe sot mardhënjen që i lidhi, që pati Kristaqin me mu. Mundojmë të analizojnë e jërë qishta jo që e shtynë atë që të kishte simpati për mu, sepse unë nuk kam qenë natyrë servili, s'kam qenë natyrë lëpirësi që t'i shkojmë brapa t'i thënë profesorëse. Ndoshta pikrish kjoj ka pëlqyër. I thoja gjërë atë haptas, për parantezë për ju them edhe këtë, se kam digju dikush që fletë që jo krimineli, jo kështu nëse i thojt, ati krimineli, atë e i bje që unë t'jem vrasës, kupto, serial. Të janë pastaj pasojat e profesionit të djalit. Se nëse do ishte kriminele aji i pari që do arrestojshë, do isha unë. E qartë, e qartë. Se unë i ftisja hapur, këto fjallë që të kashtë... Ka një exagerime politike që... Nuk, ka qenë i burë i jashtëzakonshëm. Që mu më pranoj si djalin e shpisë. Si djalin e shpisë, kur kishte ditëlindje, kur kishte këshu, unë isha në shpinë e ti, njësoj si Edi, si Olsi, si këshu. Që të sjarojemi, duhet të di njerëzit qështë sa Edi, kam një natyrë shumë që ditëshme unë, që momentin që jam mikë e shok me ty, kur ti fillon në gjithësht në një rrugë, që s'ka lidi me rrugën time, unë të lejë vetëm të shkosh atje, ku je nisë edhe unë rrike rruga ime, kaloj aty, takoj ato shokët e mi, që do të tuash me të? Unë du të them që me Edin, me Edi Ramën, po, kam rrit një mardënje t'ilë, si miqë të mirë dikur, por që sot, se cili ka rrugën e vetë. Sa të kemë frymë, të punoj për vëndin tim, të bëj këto heroj që i shërben vëndin tim. Edhe unë nuk kam nevoj asë për tendera, asë për kasurit, sa për parantez.